Zotë Shqipori, është e qartë se në marrëdhëniet Amerikë-Turqi janë shfaqur tashmë probleme të shumta që nga ato të ushtarake deri tek problemet të drejtave të njerëzit. A prisni që vizita e presidentit Recep Erdogan në Washington të përmirësojë këto marrëdhënie? Kjo vizit është si një karrot që presidenti amerikan i ka dhënë presidentit turk për përmirësimin e lidhjeve, sepse këtë vizit vetëm Erdoğani do të mund ta përdor e ta shes në Turqi si një rezultat që unë shkoj në Amerikë, kam lidhjet mira me presidentin amerikan edhe pse kongresi po më nxjerr probleme. Ka vite që zoti Erdoğan përpiqet të rrisë ndikimin e Turqisë në Ballkan. Sa sukses mendoni se ka patur ai dhe çfarë natyre ka patur ndikimi që ai kërkon të rrisë? Shqyqani, Turqia është aktor shumë i rëndësishëm në Ballkan, edhe historikisht edhe tani. Dhe më thonë, është ndërmenet më të mëdhaja me ekonomin më të madhe në region. Por, Turqin e bën më të rëndësishëm alianca e Turqisë me NATO, me rruga e tyre në Unionin Evropian, lidhjet e Turqisë me Shtetet e Bashkuara. Dhe më thonë që deri atëherë kur Turqia i vazhdon këto lidhje, ose deri atëherë kur Turqia e ka pasur politikën e zhvillimit marrëdhënieve drejt Unionit Evropian, atëherë Turqia është shumë më e rëndësishme për Ballkanin. Deri sa gjitha shtetet në Ballkan, e sidomos Kosova, Shqipëria, Macedonia e Veriut, Bosna e Hercegovina, do të kenë marrëdhënie edhe duhet të kenë marrëdhënie të mira me Turqinë. Duhet të kemi gjithashtu kujdes me sistemet paralele që nuk kanë lidhje me punën e Turqisë, që regjimi Erdoğanit i bjen në mënyra të ndryshme, përmes ekonomisë, energjisë, partive politike, organizatave të ndryshme që ata i financojnë, e tjera. Po, në rasin e Shqipërisë dhe të Kosovës, çfarë prirje shihni ju në këto dy vende? Sa të gatshme janë ato për të lejuar një ndikim më të madh të presidentit Erdoğan në vendet e tyre? Nëse analizojmë se si regjimin të Turqi punon, atëre shumë që ata së pare hynë në një vend me mjete ekonomike. Pastaj ata dëshirojnë t'i marrin disa sektore që jënë transishme në ato shtete. Për shembull, sektorin e energjisë, telefonin celulare. Po, telefonin, bankat. Po pastaj hynë në arsim ose në punët fetare. Unë sidomos e shoh shumë të rrezikshme prirjet e regjimit turk që në Kosovë dhe në Shqipëri të influencoj sistemin arsimor edhe sistemin e punëve fetare, do me thonë. Së fundi, si kur e shojmë në Macedoninë e Veriut ose në Bosnë e Hercegovinë, Turqia ose regjimi momentalisht në Turqi financon parti politike. Në Kosovë dhe në Shqipëri, qeverit ende nuk kanë leju ashtu diçka, po vetëm ajo do tjetë një ndër qëllimi i ashëm i tyre. Ndërkaq zyrtarët e Shteteve të Bashkuara kanë thënë se mirë presin rolin e Turqisë në Ballkanin Perëndimor, nëse ky është një rol konstruktiv, dhe Turqia në fakt ka investuar në infrastrukturën e disa prej këtyre vendeve, ka ndërtuar apo rindërtuar disa xhami. Sa konstruktiv mendoni se ka qenë roli i Turqisë deri tani? Unë kam qenë një ndër avokatët e tyre që mendoj që Ballkani i Perëndimor duhet të ketë lidhje më të mira me Turqinë. Por ne atëherë flisnim për një Turqi që e ka destinacion Unionin Evropian, integrimet në Unionin Evropian, është aleate e çmueshme e Shteteve të Bashkuara. Ndërsa tani gjërat kanë ndryshuar. Tani gjërat kanë ndryshuar totalisht. Dhe kjo puna, për shembull, financimi i xhamive. Shiqoni, njerëzit në Shqipëri, në Kosovë, ata që janë fetar, shumica nuk janë praktikant, mirë, nëse ka nevojë të bëhet një xhami,
bëhet një xhami, s'ka problem, derisa ato janë nën kontrollin e mekanizmave në shtetet përkatëse. Sigur e shohim në Gjermani, në Holland, në Danimark, këto shtete kanë hapur hetime kundër imamve që janë dërgu nga Turqia, sepse ata kanë bërpun inteligence. Ne si shtete që dojmë u integru në Unionin Evropian, edhe që ndihemi mirë sepse mbështesim të drejtat e njeriut, kemi luftuar për drejtat e njeriut, atëhere këto operacione sikur ajo që ka ndonë në Kosovo, ose operacione inteligence që imamat turqë kanë bënë në Gjermani, Holland, apo Danimark, do t'jenë shumë negative për neve. Zotë Shqipoli, ju faleminderit për intervistën. Faleminderit shumë për ftesën, ishte kënaqësi.